Përshëndetje të gjithëve dhe mirëseerdhët. Nisi java edhe për sot, ka nisur këtu edhe transmetimi live i kësaj dite të hënë. Do të jemi si gjithmonë deri të premten në këtë transmetim, çdo ditë nga ora 17 deri në orën 18:10 në kjo studio. Do ta nisim me një panel shumë interesant dhe me një temë aq të këndshme në fakt. Do të flasim për kryeqytetin ton, për Tiranën ton të dashur, për qytetin e popullsinë më të madhe, aty ku vëmendja e gjithçka është e vendosur këtu, aty ku jeta edhe gjithçka gjendet. Mund të flasim për gjithçka që nga stresat e popullsisë, që nga jeta e natës, që nga përditshmëria e zakonshme, nga trafiku, rrugët me zhurmë, qetësia e orëve, të para të mëngjesit, gjithçka që na bën përshtypje, por natyrisht duke e lidhur edhe me kujtimet apo me nostalgjinë që na lidhin me qytetin tonë Tiranë. Kemi një panel që pa diskutim ka kujtime të bukura, por jo vetëm, ndoshta do të ketë nga ata që dashojnë me syrin kritik, ndryshime, transformime, kryesisht e pas viteve 90 që i ka ndodhur dhe kurë qyteti tonë. Po nis ftesën në studio me gazetaren dhe zëvendëskur redaktorin e gazetës shqiptare Rezarta Deli Sula. Mirëserdhe. Faleminderit për herë të parë këtë sezon, rikthehet në këtë studio për të folur për Tiranën. Tirana ime. Tirana jote, Tirana jote tek të gjithëve. Po. Jo të pëlqen ta quash e imja? Jo, Tirana tashmë nuk i përket vetëm një personi, i përket gjithëve, sepse është metropoli Tiranës që nga i Shqipërisë që nga 1920. Po gjithsesi unë kam shumë të lidhur pjesën time me Tiranën, duke qenë edhe origjina ime tiranese, vendese, vendalie. Vendalie. Kështu që jam rritur në Tiranën gradualisht. Bashkë me të, bashkë me ndryshime që ka pasur gjatë të gjithë këtyre viteve. Të cilat ne do t'i diskutojmë edhe këtu në studio. Mirë, po vazhdojmë te prezantimin. Vjen në studio Donald Kokona, vjen si arkitekt edhe pse një pjesë e një rajona i njohin si aktor. Në fëmiri, në ato Tiranën, boshe, që në rikthehet në për filmat shqiptarë më shumë ballë. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Se ju në përmjet filmave... Na... Oh, pra prezentimin par për seri me Taulantin. Jo, nuk e thash fare Taulantin, po e bëja lidhje me filmat shqiptar në fakt, aty ku ndoshta nëse memoria jonë për qytetin ka filluar të zbehet, ose një pjesë e mire brezit të rrisë ka parë fare si ka qënë Tirana, në përmjet filmave ne mund shojmë të pak të në të qëndrën, Palatin e Kulturës, apo Lagjet të Vjetra, ku filmat janë realizuar. Një arsye shumë e fort se shoh sot film shqiptar, sepse shoh gjëra që kanë humbur dhe mbetën thëngua si ka qënë kjo, ua si ka qënë ajo dhe zanatin që jam sot arkitekt, më vjen mirë të shoh që disa gjëra në filmat vijnë dhe për të. Për të rikthyer memorien. Pastaj në lidhje me tjera do kemi kopa. E mirë, do kemi kopa tjetër. Mirë, ju prezantoj me Joela Meçanin, gazetare. Mirë se erdhe. Faleminderit që jeni në studio, mund të ulesh që. Tirana ime e quan edhe ti? Tirana, unë nuk jam tironse, unë jam tiranse. Jam për tre brezash familjar këtu, por më shumë sa Tirana ime është qyteti për cilën, është i vetmi qytet për cilën sinqerisht më merr malli dhe ku largohem tre ditë. Mendoj që është qyteti i çudirave, sepse më ka arritur, jo tani, jo mbas 90-s, por historikisht të mbledhi një larmi të madhe njerëzish nga qytetet ndryshme, fetë ndryshme, me zakone, tradita ndryshme, në paqen më të madhe të mundshme dhe në mikpritjen më të madhe të mundshme. Mendoj që qyteti më mikpritës, sinqerisht, që unë njoh është Tirana. Për këtë, ja vlen të jetë Tirana ime mbi të gjitha. Mirë, i ftuari i katërt është Tirans. Ju prezantoj Arben Tafaj, kryetari i shoqatës Tirana. Mirëserdhe. Faleminderit ju që jeni në këtë studio. Sepse e kam të qartë që nuk është hera e parë që ju shkone në një studio televizive apo në një panel për të folur për Tiranën, apo jo? Sigurisht më ka qëllu shpesh të dalë të flasë për qytetin tim të lindjes edhe të parardhëve të mi, dhe sigurisht e kam përnderë që ftohem në këtë nivel të panelit. Mirë, pa dashur të qëndrojmë gjatë tek dita e djeshme, por shërbeu ndër të tjera edhe për ta parë Tiranën bosh, më të qetë, pa zhurmë, një pjesë e mirë e njerëzve shijuan këtë zbrastinë e qytetit. Po madje pas në Facebook kishin vendosur njerëz foto të Tiranës, sidomos për shkak rrugës më shumë pa njerëz. Po. Dikush me nostalgji, dikush tjetër edhe pak me ironi duke thënë që i kujtohet Tirana viteve 80 si ishte bosh dhe e zymt. Kështu që domethënë varet si e sheh domethënë.
Kurse mua më pëlqeu shumë Tirana dje bësh, unë fatmirësisht isha jashtë Shqipërisë dhe u ktheva në kohën që papa po mbante meshën shesh dhe rruga ishte perfekte dhe brënda Tiranës isha aq mirë pa makinë. Më bukra ndodhi kur mbarova pundjen darkë, gazetën deri vonë, deri nga ora 11:30 dhe shifja lukuni makina që vinin të etur për të bërë, për të parë, se u duk se kur i kufizua njerëzit që mos përdorin makinë dhe pastaj të gjithë morën makinë dhe hopa kush dalim më përpara dhe bëj foto aty tek plateja ku ishte vendosur papa. Megjithatë Tirana është e bukur edhe pa njerëz. Është bukur edhe ashtu. Është e bukur se është ka të jep një ndjesi të veçantë dukesh sikur e ke për vetët. Pakton unë ashtu e përjetoj. Joel? Jo, është një pjesë tek Taulanti që kërkon një motor. Nuk të ndahet, nuk kura e që bërë. Kura i vogël, i bukur, ashtu i lezetshëm, vrapon me vrap me shoqen në vetë, në një sheshin, në mesin e Tiranës, vrapa muzeu, dhe shkon me vrap bashkë me atë të voskull, ashtu që të si shkojnë binakulore, shkojnë blejnë bebin me 5 lekësh. Ajo Tiranë nuk është më, ajo që mua më vjen keq është që sinqerisht, unë për shembull kam një vajzë gati 10 vjeçare. Gjithë ata që kanë fëmijë sot e kanë atë drojën e madhe që t'i lënë vetëm të shkojnë në shkollë. Kjo zhurmshmëria e Tiranës ka vështirësia e trafikut e tjerë e tjerë. Vetëm ajo gjë që më vjen keq, përveç faktit që duhet pranuar sepse është metropol, është kryeqytet, më mungojnë ato liria që kam pasur unë e vogël, me çelës në qafë, që në moshën 5 vjeçare të shkoja nga lagja ime Alidemi, unë jam Alidemse, pavarësisht se kam ca vite në zonën e Petroninit, unë 25 vjet në Alidem dhe jam shumë krenare, veçanërisht për lagjen time. Shkoja deri te Kongresi i Përmetit, pra me dreseja ku studoja violin, lirisht, 6 vjeç, me violin me vete, pa shoqërues e tjerë. Ajo Tiranë për hir të vërtetës më mungon jashtë masë. Do doja shumë të kisha atë qetësinë që kishin prindrit tan. Atëherë kur na linin lirisht që të kryenim ato gjërat tona të përditshme. Do të doje që sot vajzën tonë ta lije po kështu të lirë. Sigurisht do ndihmonte të rritej. Do bëhej më e zonja vetes nëse do ndërkohë që realisht kam shumë drojë që ta lejoj që ta bëj këtë. Akoma tani që ajo është gati 10 vjeç, po. Mirë, ndjekim një insert për Tiranën tonë dhe kthehemi sërish për diskutuar pse jo edhe me pak nostalgji. Në vite, kryeqyteti shqiptar ka ndryshuar. Tirana e para viteve 90 ka patur më pak rrug, më pak ndërtesa, ka qenë më e vogël dhe me më pak banor. Nga viti 1944 deri në 1991, ndryshimet e Tiranës kanë qenë të ngadalta. Gjatë kësaj periudhe ka filluar ndërtimi i pallateve të para, ndërtimi i fabrikave, i njësër institucioneve kulturore të tjerë. Pas vitit 1991, ndryshimet e Tiranës kanë qenë rrënjësore, duke filluar nga rritja e numrit të popullsisë që ka bërë të mundur zgjerimin e kryeqytetit nga të katërta anët. Brezi i cili ka jetuar në Tiranën e viteve 70-80 e kujton me nostalgji kryeqytetin atyre viteve. Çfarë ka ndryshuar për mirë dhe çfarë nuk duhet të kishte ndryshuar kur. Kryeqyteti i Shqipërisë në vëmendjen e vizionit të pasdites. Mia, sekretarja e Ministrisë së Bardhë dhe kam mbyllur me një pyetje këtë instar. Çfarë ka ndryshuar dhe çfarë nuk do të donim të ishte prekur asnjëherë nga Tirana? Personalisht mendoj që Tirana do s'do do ndryshonte, sepse kërkesat e kohës mbi popullimi normal që do bënte atë. Megjithatë Tiranës i mungon një zonë karakteristike e vetja për treguar disa shtëpi, disa lagje me kaldrëm, rrugica me kaldrëm, ato portat e drurit karakteristike. Në fakt, po mbahet peng një zonë e cila nuk ka më kurfarë historie, është zona e njësia ku është beni kryetar, është zona e shtëpisë së partisë, ajo zonë u mbajt peng për 24
4 vjet demokraci që është, që jemi, për të gjasme, për të ruajtur traditat. Aty përveç shtëpisë partisë nuk isha asi gjë tjetër. Shtëpia e partisë në vitin 90 ca u ndërtua, u bë një vile bukur me pishin. Dhe një zone, zona e shtëpisë partisë mbeti ashtu siç ishte. Banorët kanë drejt ndërtojnë, jetojnë për ato shtëpiat e vjetra se nuk i jep kush leje. Kjo zonë, po të ishte parë që dikur për të ruajtur, do ishte mirë. Ta shi ka arkoa dhe ajo zonë të prishet, të rindërtohet dhe t'jepet mundësi dhe atyre njerëzve që jetojnë aty të zhvillohen, si gjithë pjesët e tjera Tiranës. Për mendimin tim, kjo është pjesa që i mungon Tiranës. Se lagjet vjetre, karakteristike, që të ktheheshin si në Athinë. Në Athinë kur shkojmë kemi atë plakën, atë lagjën që është rrëz e kropë. Pra, në farë mënyrë qyteti i vjetër dhe qyteti... Në Korçë, në Shkodër, s'ka nevojë. Në Korçë, në Shkodër, janë shumë shumë të mirë. Vetëm një rrugicë në... Një pazar kanë rrujtë edhe atë janë Shkodër. Puna është ta runin si kompleks, ku edhe turistët shkonin vizitonin, gjenin në gjë për të bërë. Ruashin vënda apo lagje të qytetit të vjetër, të Tiranës të vjetër, po themi për postmodernizmet. Asi gjë, edhe ajo pjesa që po ruajnë atë, po ruajnë kot. Vetëm mos ja vënë emrin pedonale, aman, se është emër, nuk është emër, t'ja vënë emër shëtitore, se u vë edhe pedonale e re që u bë në Vlorë, prapë emër italisht u vë, është, domethënë edhe në Shkodër i thon pedonale dhe në Tiranë i thon pedonale, është një fjalë që duhet ndryuar. Shëtitore më mirë. Pikërisht prandaj, domethënë nga ajo foto e Facebookut që thashë parë, domethënë Tiranës i mungojnë vende këmbësore. Një u hap dhe kur vjen puna njerëzit shkojnë me qejf. Duhet këtë të tjera. Ajo që pam që parë, domethënë Tirana e viteve 80 është Tiranë e bukur në nostalgjinë tonë, po me thënë drejtën ka një bukuri të trisht, domethënë është po të shohësh ishte nga ana urbanistike ka qenë një Tiranë shumë e mirë, relativisht gjëja e mirë me rrugë, me shëtitore, me parqe me të tëra, në anën arkitekturore, me thënë drejtën, pak objekte kanë pasur vlera. Pjesa tjetër ishin, e gjithë e dim për çfarë syje ishin në atë nivel. Ku erdhi demokracia, pastaj në vend që të rregulloi arkitektura dhe të ruaj urbanistika, u prishën të dyja. Të dyja bashkë. Asgjë s'është shruajtur, domethënë. Po thuajse asgjë. Tirana, unë mendoj që është një qytet nuk duat jo i bukur. Jo i bukur. Jo i bukur. Dhe është një qytet që për fat të keq, domethënë mund bëhet pak, domethënë s'po them komplet i parikuperueshëm, po shumë pak. Nuk ke çamër më nga Tirana. Janë pak të ato zona ku ti mund ndërysh, ke gjithandej ke ndërtesa, godinë të larta, pallate që janë bërë dhe ti s'ke si rua një zonë që ta rrethosh dhe ta bësh një zonë të mbrojtur nga shteti, që tjetë karakteristike ku njerëzit shëtisin, shofin, pinë në i gjë, në i rakit, bëmë nga Tiranësit, në ca kazanë, kështu. I mungon kjo pjesë. Dhe ato zonë e kam bloku gjunaf njerëzit e shkret, sa e zonë e mbajt pengë, pa asë një lojë. Nuk ka asë një vlerë arkitektonike, unë s'jam arkitekte, po me sa marrë vesh, se u bëra 20 vjetë që punoj gazetarë, e ditë pe këtën, i kam su të norma basë, që ajo zonë s'ka asë një lojë pikë pëmë vlerë arkitektonike. Po? Unë në sinte. Unë ju një nësërt në fakt kishit morë periudën 24-90, por në fakt këtu ne kemi një Tiranë para viteve 24-25 dhe pos viteve 90. Praktikisht kemi tre epoka dhe duhet parë si përplasje midis tre filozofive, tre epokave, tre mendësive për të zhvillu këtë qytet. Tirana e viteve 25 në fakt trashëgoi resurse të mëdha për të zhvilluar. Ndonëse karakteristikët e qytetit ishin një karakter oriental, pra si qytet oriental, mundësit për të zhvilluar ishin goxhat mëdha. Banorët e Tiranës, pra banorët e qytetit, pra mbas viteve 25-26, të shikonin shtëpi me kopshtet mëdha, ku brënda shtëpive nuk mungonin vazot me lule, jeshiliku, pemët e ndryshme, pem frutore, ku nuk ishte nevoje të shkoje në një lulishte për gjetë ajër të pastër, por arrije të realizoje brënda oborit, ku fëmijët mund të loznin, kishin mundësit të binin gjëre gjatë oborit dhe të rriteshin të lirë, pra brënda oborit të një shtëpije. Më pas, nëse do të flasim për 45-90 për sëri, me të vërtet kishte u ndërtuar pallate 5 kaçe, 6 kaçe dhe ishin të zymta me fasada të shëmtuara, për shkak edhe të ekonomisë të dobët që kishte ai shtet.
por nga pikpamja administrative, do të theksojmë që ishte një qytet i cili kishte rregull, administrata saj kohë nuk lejonte as ndërtime pa leje, as rrugë që të prisheshin kur donte njëri apo tjetri. Dhe në një farë mënyre, pavarësisht se mendësia saj kohe ishte ajo që ne dim gjithë mendësi socialiste për t'i barazuar njerëzit e tjerë, por u munduan të vijojnë në planet e viteve 42, pra në planet e 26-ës, 36-ës, 33-ës edhe të 42-ës, pra planet e italianëve që hodhën themelet e qytetit, le ta quajmë modern, të Tiranës. Deri në vitet 90, unë do thoja që ne trashëgojmë edhe një urbanistik të rregullt, edhe një qytet nga pikpamja administrative që kishte ndonse një shtet monokrat, do thoja, gjithsesi forca e ligjit ishte e detyrueshme dhe e zbatueshme. Mbas viteve 90, pa dyshim që Tirana nuk mund të ishte më ajo që ishte, por ky zhvillim kaotik që ne sot e shohim për 24 vjet, 25 vjet, pra gati për një çerek shekulli, ky planet, mungesa e respektimit pronës private, mungesa e planeve rregulluese, oscilacionet e lejeve të ndërtimit sipas gustove të administratës njërës bashki apo bashkisë tjetër, bën që sot ne të kemi këtë kaos urban që në një farë mënyre do thoja përputhet edhe me konfigurimin demografik të qytetit. Ndaj, unë mendoj që gjatë gjithsaj periudhe, planet rregulluese apo dora që ka vënë një administrat për të rregulluar situatën në Tiranë, ka pas më tepër karakter reparativ, pra rikuperues rregullues, sesa një plan rregullues për ta filluar nga e para. Dhe unë besoj që Tirana e 100 viteve më parë, me ato resurse për të zhvilluar, pra për të rregullu, për të kriju një qytet, sikurse qytetet bashkohore, mos shkojmë larg, po ja ku i ke Shkupin, ja ku ke Podgoricën e të tjera. Sot dhe 100 vjet më mbrapa, kjo Tiranë nuk i ka më këto mundësi. Pra mundësi do të jenë si të rregullojmë këtë punë që prishëm, sesa të bëjmë diçka nga e para. Kjo besoj është situata e tanishme që ne me dorën tonë e kemi çuar në këtë katalizim. Më fal se më duket. Kur tha për Shkupin i bie që domethën shpëtimi i Tiranës është bjerë një tërmet të ndërtohet në Shkup, jo? Atë ne mund përdorim sa dush batuta dhe kundër batuta, zoti arkitekt, por Tiranës i kanë rarë shumë tërmete. I ka rarë tërmet 50 vjeçar, por ti nuk e tunin nga vendi. Dhe tërmeti më i tmerrshëm është ky tërmeti i arkitektëve të sotshëm, që i kanë edhe urbanistëve të sotshëm, që e ka ta ndisur qytetin që smeret vesh. Ku fillon rruga, ku mbaron rruga? Cili është? Tu nuk ka më piktor që ti rregulloj fasadat e qytetit të Tiranës. Sado i fuqishëm dhe sado në pozit të jetë ky. Dhe ne trashëgojmë sot po vazhdojmë ta ruajmë një Tiranë kaotike që jo tërmeti, por nuk mund të ketë regjim që ta rregulloj këtë situatë që është. Atëherë. Të tezën e, domethënë që arkitektët ose urbanistët e kanë prishur Tiranën, ne kam dëgjuar edhe nga të tjerë. Nga lloj-lloj specialistësh që mbase nuk janë të fushës. Unë do të thoja vetëm këtë, tani nuk kam dajtë mbroj gjithë arkitektët, domethënë se secili flet në emër të vet, por 70%, 60% e Tiranës nuk është ndërtuar fare me arkitektë. Kështu që, domethënë për këtë, unë mendoj sikur të thënë se unë të komandoj pa leje. Janë shtesa objekte pa leje, të cilat po janë ndërtuar pa profesionistë. Sikur të merrje edhe një student vitit të parë të arkitekturës, se ti jepje të tani të bënin nga një objekt të gjithë Tiranës, do dilte detyrimisht më i mirë. Nuk janë thirrur fare projektuesit. Dhe për këtë, në vitet 90, fillimi i viteve 2000, kur ishte bumi ndërtimeve, të flasim troç. Unë s'po dua të mbroja shtetin, po shteti e kishte të pamundur, të vinte fre bumit të ndërtimeve. Pse? Është njësoj sikur ne tani të dalim të vjedhim që të gjithë, një polic për ne të gjithësh, nuk mund të na kapi të gjithëve kjo polic. Frika e ruan vreshtin, nuk funksiononte. Ne kur dolëm kullat e larta me ngjyra të ndryshme ku nuk kalon dot as zjarfikës me leje shteti janë bër. Jam shumë dakord, po flasim për Tiranën. Ka një Tiranë tjetër jashtë punës. Ato janë problematika më e madhe se shtesat, edhe mund t'i heqësh. Jo, ato kullat 12, 13, 16 kat që të gjithë asnjë nuk hiqet më tani. Problemi është Tirana, nuk është problemi ky, problemi është nuk ka rrugë. E dini që 25 vjet në Tiranë nuk është bërë. Po ska se kanë zonë kullat. Po pra, po 25 vjet në Tiranë nuk është bërë asnjë objekt social.
Keni vënë të bëhet një objekt social, një muze, një teatër i ri. Një gjë janë vetëm private. Ti po merresh vetëm një segment bisedës. Po thash, mungesa e planeve rregulluese, mungesa e nuk e ndjek dot shteti bumin ka të marrësh private. Planet, po ja po themu ti mungesa e vizionit aty në që kanë pas administratave her pas herë se të bashkisë Tiranës, pra që kanë udhëheqë Tiranën, të gjitha këto të tre ekzistojnë, po nuk ti tash po të merresh vetëm arkitektët dhe jo të bjerë tërmeti mos bjerë tërmeti. Gjitha këto janë tërmeti mos rrace. Ne nuk po themi se kanë ardhur nga Marsi edhe na kanë ardhur tipa kanë dëmtuar. Ja produkti kësaj shoqërie. Sigurisht është presioni demografik, sigurisht është si thush pasurimi menjëhershëm ish i një klase apo një kaste njerëzish të cilët i tyrësnojnë vendimarrjen dhe ne këtë e dim se jemi kosh janë, ne jemi pjesë e administratës shtetërore dhe ne e dim se që ka presione, por gjithsesi, kjo Tiranë e sotme, dhe unë këtu e mbylla fjalinë, nuk të jep më mundësinë që të krijosh edhe një herë një po kjo pra ishte biseda që bëm, se u kapën tash duhet bie për tërmet. Shkupi ose Shkupi, shikoj, ne Shkupi nuk është, po flas ne kemi të njëjtën rrugë historike, si Shkupi, si Podgorica, si Ledi, e kupton tash që ne jemi pjesë e Ballkanit ashtu më të bukur se ne. Se si më të bukur unë e thash, tash ne nuk mund të bëjmë tash me njëri tjetër se kemi ardhur të na ndihmojnë, si u bë Shkupi, si u bë. Po them, këto ishin, ti nuk respektove pronën private. Sot e kësaj ditë Shkup nuk është morë në përkon prona private. Mos harro se kjo është kryesorja. Së dyti, ti nuk e pas plane rregulluese. Sot e kësaj dite, po ti ke pas 35 vjet përpara më dhe sot i referohesh edhe ku ka plan rregulluesi tani pengohet. Po. Kja pra, po pra pikërisht nuk po shoh se ku po kapim, nëse po them të njëjtën gjë. Të njëjtën gjë po thoni, po kam përshtypjen me formulime të ndryshme fjalisht. Në një pikë jemi në një mendje, jeni në një mendje. Se sot të fillosh nga e para nuk e bën dot më, thjesht të rikuperosh detaje apo elemente që janë të vogla dhe nuk do të kenë një ndryshim të madh. Do them diçka që është e sigurt që do më hidhen kundër. Ha, thuaj. Ky nuk është mendimi im, është mendim që ekziston, po nuk thuhet sepse nuk është politikisht korrekt, po e them. Tirana nuk është e bukur sepse edhe nuk ka qenë e bukur. Nuk ka qenë e bukur ndonjëherë. Po. Ky është mendim që domethënë që ekziston sepse për shembull, po marrim një rast hipotetik. Po. Kot. Po marrim sikur kryeqyteti Tiranës ishte shpallur pa dashje për shembull Korçë. E çka ke Korçë të bukur? Një sekond. Ka mundsi? Shiko, nuk jam nga Korça, s'kam asgjë me Korçën, po. Po çka Korça e bukur, se më që arkitekt ke 3-4 objekte që mund. Ja, gjatë kohës që flet, mund të shohim edhe sa pamje të qytetit. Shikoj, disi është puna. Kur erdhën, mos të ndihmojnë. Kur erdhën mbas viteve 90 njerëz të cilët u ngulën në Tiranë, kur ndërtuan nuk kishin asnjë. S'ka qenë bukur kjo? Reference për ndërtim, më fal. Për të ndier, sepse jo, kjo ka qenë e bukur, po u prish edhe gjatë komunizmit, sepse kanë ndërhyrë shumë, domethënë nuk e kanë fajin Tiranësit për këtë. Tirana, domethënë ishte një qytet që kishte mix konglomerat stilesh ca të bukura, ca të shëmtuara, nuk kishte një fizionomi të fortë. Po ta kishte një fizionomi të fortë, për shkak siç ka ende sot pjesë e madhe Korçës. Kur të vinte një person i ardhur i cili do ndërtonte në qytet për të ndier kryeqytetas, do ndërtonte sipas standardeve që kishin vënë kryeqytetas. Shtëpi me çepiç pranë, shtëpi me ligjin e xhungllës. Për të thonë për të ardhurit mbas viteve 90. Po, po. Të ardhurit e vit mbas viteve 90 nuk e kanë dëmtuar Tiranën, sa për dieni. Të gjithë, për pa tash se ka ndërtuar lloj shtëpiash me çati alpine. Po për të mos thënë se ne po flasim për qytetin e Tiranës. Ne po flasim për qytetin e Tiranës si ka fizionomin qytetar. Edhe se mundon të ishte një qytet. Ai që thotë që është gabim, ka jepi, jepi, jo, unë po shjarë sa foto që ishin gabim. Kjo është që ka fizionomin e qytetit. Ne nuk po flasim tash as për Halliasin, po flasim as për Bathorin, as për Bathorin, as për Rrethinat. Flisni ju se jeni në rrit në atë lagje, po Tirana nuk është vetëm ajo. Tirana është deri Bathore, Tirana është deri. Po Tirana jote më çon 25 vjeç. U po them për Tiranën, ne po flasim për Tiranën, nostalgjinë e Tiranës. Kush është tash gjinia të marrë Tiranën para 44-45-s, po të marrë Tiranën deri në vitet 90, ja, po marrë më shumë ditë. Çeri kanë bota ardhurit në Tiranës ke 15 kaçi, çeri kanë bë me dreses, çeri kanë bë ke kodrakuçi se ti. Ti un kot sa ti them se ti si kupton këto. Çeri kanë bë ke lagjet dibranëve, çeri kanë absolutisht asgjë. Sepse nuk deportuan, sepse nuk deportuan dyndjet demografike, nuk do. Ato i kemi prish ne gjithë ne pa dashme vugishin as kërkun. Ne që morëm vendime, që dhëm leje vend e pa vend, ne që lejum të ndërtojnë pa leje dhe prapë administrator është përgjegjëse, pavarësisht se duam ta hedhim e ka fajin ai. Po pse jo, edhe dora arkitektëve
disa shumë të mirë, disa jo shumë të mirë, urbanistët që nuk ashtu, dhe mbi gjitha drejtues pushtetit vendor jo vizionar. Kjo është situata, ti merresh mua se ka ardhur një nallies ka ndërtuar vend e pa vend. Po le ta vetë bëj. Ka qen Hardhia Rushi, ka qen Baçë, e ka bosh shtëpi aty. Nuk është ajo Tirana se s'nip. Për cilën 1 milion ne këtu. Po sot Tiranë, nesër mas 9 muajsh, mas 9 muajsh. Megjithatë, nuk mund të jemi dakord që Tirana sërish vetëm 5 lagjet Tiranës. Tirana prap nuk është vetëm 5 lagjet që ju përmendën. Nuk është vetëm qendra, nuk është vetëm bloku, ne kemi ndërtuar MPT deri në Tiranë. Ne kemi pa diskutim, por që nuk mund të shohim vetëm atë që ne duam, ëh. 1 minutë të taskerë. Ne jemi ndaj për të diskutuar këtë pjesë të Tiranës, nostalgji. Çfarë nostalgji tash? A jemi në temë bisedës? Çfarë nostalgji ka mund për Halliesin? Që kur kom qenë klas 8 në çështjen për ekskursion. Kaq, s'ka vetëm Hardhia Rushi, ka pas Baçë. Pra nuk është kjo. Nëse jemi mbledh për këtë jemi kot atë. Jo, jo, jemi nëse duke flasim, flitet për këtë Tiranë që ka strukturën e qytetit, ka një origjinë dhe mund t'i hyjmë fare mirë ti kur është ndërtu kjo Tiranë, cilat ishin banorët e parë të këtë zonës, që ishin banorët e Terevës, që ishin kryesisht tregtar dhe zejtar, që vinin nga qendrat historike Petrela, Preza atje në masi viteve 1600 dhe kanë dhe patën ritmet e zhvillimit, gjithë kjo Terev i pati pothuajse të njëjta. Dhe fakti që u zhvillua dal nga dal, ishte se s'kishte boom demografik. Më pas, Tirana, apo jo, filloi të kishte një tjetër vizion, u shpall kryeqytet, filloi mas 45-s, kishte tjera gjona, mas 90-s, filloi bumi demografik. Por nuk e shkatërruan qendrën e Tiranës. Bumi demografik i mbas 90-s çik është për tu parë, sepse e Tiranës un po tregoja që pari për një foto të gjyshit tim të 47-s që ishin grupe të mëdha të ardhur nga jugu, se ju folët për atë administrata ka mbajtur gjatë kohës 50 vjetëve një farë rregulli e tjerë, ka qenë shumë selektive administrata atëherë, këtu vinin në përgjithësi 90% njerëz nga jugu dhe kanë ardhur me shumicë, koloni të tëra, grupe të tëra, fise të tëra dhe mbaj mend që ka pasur bum demografik edhe pas luftës. A kanë fletë, më fal, a kanë fletë me letër plasmas për jashtë? A kanë rrit, a kanë bën ndërtim pa leje? Këto janë dy elementët. Kanë ardhur në sistemin e propagandave, kanë punu, janë futur direkt në punë në kombinat të tekstileve, pra janë sistemu. Kanë punuar në pozicione ndryshme në fakt, por gjithsesi, prapë se prapë policë, kanë punuar në administrat, kanë qenë të ardhur. Edhe një, bumi demografik, bumi demografik, bumi demografik në konceptin siç po e trajtojmë ne, ka këtë kuptim që vinë dhe nuk pyesin për administratën, ngulen zënë një vend, sikur se erdhën, ndërtuan katër faqe muri, umulun me plasmas, vuajtën sepse vishin për shkak të shpresës së humbur në ato vende nga vini dhe ishin njerëz në nevojë. Kjo, kurse kur keni ardhur ju, pra kur themi ju gjyshit e tuaj, më fal se po drejtohem, jo, kanë vetë ta gjyshin. Vishin direkt sepse u hapën kombinati tekstileve, u dhina traktorë. Jo, jo, s'kemi ishin shkuar vetëm nëpër kombinat, ku kemi ardhur ne janë hapur dhe farmacitë e para, avokatë e para, kanë ardhur gjithë të mllahe. Avokat nimi në dinë. Kanë ardhur librarë që kanë suar drejtimin. Me bum demografik nuk ka avokati, po deshe ti daj. Me bum demografik ka ardhur. Nuk kanë qenë kaq shumë në Tiranë në vitet që ju flisni shumë herët. Krau, nuk ka qenë kaq e madhe Tirana. Po nuk ka rëndësi sa ka qenë Tirana. Të ardhur pra kanë. Të ardhurit në formë grupimi siç thoni ju, nuk mund vishin farmacistë se s'kishte përmeti apo gjirokasta 200 farmacistë do vishin si koloni. Një farmacist kishte lek me ardhmë. Do të them që të ardhurit kanë gjetur disa themele në Tiranë, cilat i kanë ngritur. Pra ky bum nuk ka ardhur mbas 90-s, shumë llojshmëria e të ardhurve në Tiranë ka ardhur shumë më herët. Pjesa më e madhe janë Tiranca me tre breza, po jo më tepër se aq. Të ardhur në Tiranë, në të ardhur. Gjithë shoqëria ime e brezit tim thotë jemi Tiranca, po janë o nga Tepelena, o nga Fieri, o nga Lushnja. Të ardhur në Tiranë, edhe ja ta strukturën bisedën. Të ardhur në Tiranë mas 45-s deri në 90-ën, kanë ardhur ashtu siç mund t'i quash ti bum pa bum, gjithsesi të ardhurit kanë ardhur të sistemuar këtu. Vishin me shtëpi, me pallate me punë vullnetare, vishin me vende pune, vishin në një regjim që ai sistem nuk të lese me lëviz. As ka ndërtu pa leje kur kanë ardhur në ditët e tuaja, as ka vërtet, po ka qenë çdo gjë e kontrollueshme. Po si mos jetë e vërtetë, unë tash këtë punë di. Kurse nëse thuati që të ardhurit kanë, nëse thuati që të ardhurit në mas 90-s prishën Tiranën, unë këtu jam dakord. Të ardhurit erdhën,
prishën rrethinat, i bën ashtu siç i bën. Po pra, po jeni se kontekst ku ka kontradikt. Tani ju thoni erdh do fletet me plasmaz, zun vende etj etj, po këto s'kan problem. Në nevojë. Atëherë çfarë kanë bër? Nuk prishën këtë. E shkatruan apo s'e shkatruan? Do të ndryshuar në një gjë se do kishin ardhur pas 90-s? Ky bumi, një gjë. Nuk prishën këtë Tiranë për cilën po flasim. Komitetin ekzekutiv të Tiranës. Mosua një lagje të Tiranës siç s'ka të ardhur. Pre ta themun, ti themun lagje. Komitetin ekzekutiv. Sa më sa gishta dorën numra. Pre ta themun ty. Komitetin ekzekutiv në Tiranë nuk e prishën. Nuk e prishën të ardhurit. Ja pra që janë në qendër. Nuk e prishën të ardhurit, por e prishën e prishi qeveria. Pazarin e vjetër e ka prish qeveria, sa ka prish të ardhurit. Bashkinë pas. Ka mbas vita e komitetit ekzekutiv ose bashkia. Pas ka shkatuar një rrugë. Kisha objektet e kuqit i prishi qeveria. Ka prishën të ardhurit. Ato që ishin bën shtëpjet e vetë se pse ashtu. Po janë aty. Se tani unë do të flisnim se unë tani nuk ke një mendim të gjatë për të dhënë se kemi nevojë për reklamë. Okej, e marrim. Tirana nuk është kjo. Unë jam 36, nuk jam 25. Jam pak më i vjetër dhe e di që Tirana nuk flitet vetëm tani, nuk po flasim vetëm për zonën e shtëpisë partisë ose Tiranë e vjetër. Po të pyesësh sot rinin, kur i thua për Tiranë ka mendim bulevardin, bllokun, Myslimshyrin. Prandaj hajde të diskutojmë për këto. Të vjetrat janë bllokun, Myslimshyri, bulevardin, gjë të ka mbetur ndonjë gjë vjetër nga bllokun, nga i bllokut i vjetër. Po pse kush e prishën dyndjet demografike e prishën? E prishi vendimarrje e gabume, sepse kanë 12 kaçe aty ku ishte bllok me vila. Dhe sot e kësaj dite, ne bëmi pishman, si ka mundsi gjithë ky pallat se çisa bllok ishte vila. Ai kemi thonë kështu, por nuk e prishi spontaniteti demografik. E prishi vendimarrja e nxituar apo jo vizionare. Ti daj muhabetet, po dole kundra kësaj, qit argument tjetër. Po daj argument tjetër. Ja, i fundit argument fund. Unë jam arkitekt, punoj dhe shikoj vërdall njerëz. Prandaj fajn, për mendimin tim, përveç shtetit, përveç projektuesve, përveç ndërtuesve, të cilët priren nga fitimi, nuk kanë asnjë, ata janë të gatshëm ta bëjnë 10, 12, 20 katë. Është drejtë e tyre. Apo jo. Ktu një pjesë shumë e madhe është dhe edukatës së vetë personave të cilët ne, siç jemi mbrapa në shumë fusha, jemi mbrapa dhe në ndërtim dhe në arkitekturë, siç jemi mbrapa në gjithë fushat. Më bëri përshtypje përpara disa ditësh, më vjen në zyrë një çift i ri i cili do të bënte shtëpi. Kishte marrë një shumë parash, kishte shitur një pronë diçka aty dhe donte të bënte shtëpi dhe e bleu shtëpin për 2 ditë, donte ta bënte për 2 ditë. Erdhi dhe unë dhe më tha mua do shkoj ta blej. Apartamenti ishte nuk ishte për të shitur, domethënë ishte shumë i dobë. Njerëzit këtu dua të them këtë. E dini ju që emigrantët që ne i kemi shumë xhan sepse na kanë mbajtur me emigranca për shumë vite, kur vinin në Tiranë, për 2 javë bënin një shtëpi ku të mundeshin që ato lekë që kishin të merrin. Shumë e vërtet. Dhe janë shitur me vite të tëra në Tiranë apartamente të cilat nuk kanë pasur bankë pa drit. Me cilësi shumë të dobët. Shkallë pa drit, me suvatë rënë. Ky popull kur ka të tillë kërkesa për ndërtim, nuk e pengon dot as ndërtuesin, sepse ndërtuesi në momentin kur objektin e ka të shitur me të tilla nivele. Dhe në momentin kur shkon shumë përpara dhe e nxit fort shtetin që ta korruptohet, që të japi një leje më shumë, që të bëhet dhe këtu ndërtim. Domethënë, është shumë komplekse, nuk se shumë kollaj, ne mbledhemi gjithmonë shqiptarët e mi fajin e kashtet. Mirë. Kjo shumë kollaj ta thuar. Shumë pak reklama kemi nevojë. E di se do. Do të dhon përgjigje për materinë e reklamës. Publicitet, themi. Do të dhon përgjigje.